Shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë, këtë herë me kolegun Sokol Dema, për sa i përket detajeve të reja mbi operacionin Tempulli 2, ku ditën e djeshme u dhanë edhe disa shifra nga drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit. Përshëndetje Sokol, çfarë ke mundur të mësosh më shumë detaj rreth operacionit të djeshëm? Shumë urdhër arreste janë lëshuar pothuajse në të gjithë vendin, por konkretisht në kryeqytet. Pa diskutim, në fakt në Ertil ka qenë një operacion i cili vinte për herë të dytë pra me një numër kaq të madh, pra personash të cilët janë tashmë në prangat e policisë, edhe pse sigurisht ka hasur në problematik tashmë, sepse një numër kaq i lartë personash nuk është se mund të akomodohen aq lehtë në të gjitha paraburgimet apo në përkomisariatet e drejtorive vendore ku është kryer pra operacioni në fjalë. Megjithatë, në kryeqytet duket se kjo situatë paktën për disa kohësh është zgjidhur për shkak se ndërtimi i bllokut të sigurisë ka dhënë një shtys tjetër pra akomodimit të personave të cilët janë tashmë të arrestuar në pritje për të dalë në gjykat për të mësuar me masën e sigurisë. Ndërkohë, në kryeqytet për të dhënë ndoshta disa detaje më konkrete për sa i përket këtij operacioni pra të gjerë i cili është shtrirë pothuajse në të gjitha lagjet e kryeqytetit, në fakt në pranga kanë rënë një çift bashkëshortësh të cilët kishin krijuar një skem të mirëfillt për shitjen pra dhe shpërndarjen sidomos të kokainës dhe në një farë forme policia më herët kishte hasur vështirësi jo pak për të dokumentuar veprimtarinë e tyre kriminale, edhe pse informacionet në rrugë operative ishin të gjera, pra se kishin të bënin pikërisht me këtë veprimtari. Megjithatë, ditën e djeshme është arritur të ndërhyet në zonën e Selitës, aty ku këta pra persona, këta çift bashkëshortësh, ushtronin aktivitetin e tyre të shpërndarjes së lëndës narkotike. Bëhet fjalë për një banesë në katin e katërt të një pallati ku çifti bashkëshortëve e përdorin pra për shitjen e kokainës, por për të kryer pra këtë aktivitet kriminal në ndihmë u kishin futur edhe nipin e tyre, i cili në katin e parë të këtij pallati merrte parat nga konsumatorët apo përdoruesit e lëndës narkotike, të cilët më pas në gjitheshin në katin e katërt dhe në apartament merrin dozat e kokainës që më pas arrinin t'i konsumonin. Por ku që ndronte skema dhe vështirësia e policisë për t'i kapur në flagrancë pra këta shitës të lëndës narkotike të kokainës? I gjithë zona survejohej me kamera sigurie të cilat monitoroheshin pothuajse gjatë gjithë kohës nga ana e çiftit të bashkëshortëve në katin e katërt të këtij pallati dhe në kohën kur policia ndërhynte për të kryer aksione për kapjen e sasisë të kokainës që ata dihej si pas policisë se shiteshin, këta persona për para se të hapnin derën të policisë asgjësonin në mënyrë të plot të gjithë sasinë e drogës pra të kokainës kryesisht në zonën e tualetit dhe kur policia ndërhynte në banesë nuk gjente asgjë, duke mos arritur një farë forme për të dokumentuar veprimtarinë kriminale. Por ndërhyrja për gjatë ditës së djeshme ka qenë kaq e sofistikuar e policisë përmes forcave elit renea të cilat kanë ndërhyrë dhe kanë gjetur pra në brëndësi të saj një sasi të konsiderueshme të lëndës narkotike kokainë e cila ishte bërë gati për të shpërndar në doza dhe sigurisht agjentët e antidrogës kanë vënë në pranga tashmë çiftin e bashkëshortëve por njëkohësisht edhe nipin e tyre i cili ishte bërë pra bashkëpunëtor në lidhje me këtë veprimtari kriminale dhe që pa diskutim është në mesin e 67 apo 68 personave të cilët tashmë janë në pranga në kryeqytet në lidhje me operacionin Tempulli. Nga ana tjetër pritet që këta pra të arrestuar të Tiranës të dalin në gjykat në ditët në vijim, pritet që me shumë mundësi pjesa më e madhe e tyre të shfaqen përpara togave të zeza një ditë më vonë, pra ditën e nesërme, teksa e njëjta gjë pritet të bëhet edhe në drejtoritë vendore të qarqeve të tjera në gjykatat përkatëse ku sigurisht do të mësohen edhe me masat e sigurisë. Vlen të theksohet një tjetër detaj i rëndësishëm të paktën për operacionin Tempulli pra të kryer në fillim të vjeshtës në vitit të shkuar. Të gjithë personat që janë arrestuar atëherë që kanë shkuar diçka më shumë se 400 në Mosgaboj, janë të gjithë në masën e sigurisë arrest në burg. Çka do të thotë në një farë forme se kemi të bëjmë me një veprimtari pra që është arritur të dokumentohet në mënyrë të plotë. Dhe agjentët e antidrogës, me sa duket, kanë arritur të punojnë dhe të gjenë provat mjaftueshme për
gjitha persona për t'i mbajtur pra në qelit e paraburgimit në pritje të hetimeve dhe më pas të dorëzimit në përgjukata të dosjeve hetimore, ku në ngarkim sigurisht janë veprat penale të shpëndarjes së lëndëve narkotike, por pa diskutim edhe gjetja e sasive të tjera të armëve dhe të sendeve të tjera të sekuestruara, i shton akoma më tej veprimtarin kriminale të tyre që sigurisht me tempullin 2 shkon shumë më tepër pra numri i personave që tashmë janë në pranga. Sigurisht që bëhet fjalë jo vetëm për përshitës të thjesht me 2 apo 3 doza, por të paktën në kryeqytet ditën e djeshme janë arritur të kapen persona që konsiderohen si shitës të mirëfillt pra dhe shpëndarës të mirëfillt të lëndëve narkotike. Ka patur raste që të paktën një ditë më parë janë kapur edhe me më shumë se 50 doza dhe këto konsiderohen nga agjentët e antidrogës si prenë një farë forme mjaftë rëndësishme që sigurisht hiqen nga zonat e caktuara të kryeqytetit që konsiderohen si relativisht të vështira pra për të ndërhyrë. Për herë të parë në Tiranë është arrestuar pra një 46 vjeçar i cili në fakt nuk ishte prekur por pothuajse 20 vjet në aktivitetin e këtij kriminal të shpërndarjes së kokainës dhe në një farë forme duket se nuk ka më të paprekshëm në këtë drejtim. Mjafton që agjentët e antidrogës të hetojnë për të çuar drejt konfirmimit pra të veprimtarisë kriminale dhe më pas me sa duket tashmë ka një organizim më të mirë për kapjen dhe çuarjen në pranga të këtyre personave, të cilët ishin kthyer, themi të drejtën, në një problem jo pak për banorët e zonave të ndryshme të kryeqytetit. Ndërkohë, Sokol, ditën e djeshme rënja një skele nga një pallat në ndërtim në kryeqytet plagosi bab e bi të moshave kuptohet një 45 vjeçare dhe një 65 vjeçar. Si është gjendja e tyre shëndetësore dhe a ka persona të shoqëruar dhe përgjegjës? Në fakt, raportohet që gjendja shëndetësore të paktën e njërit prej tyre, të Hysen Lavdarit, që është 70 vjeç, është në gjendje më të rëndë, paktën sipas raportimeve të fundit. Megjithatë, rreziku ka kaluar dhe po mbahet në vëzhgim nga bluzat e bardha në spitalin e traumës në kryeqytet. Megjithatë, ka lajme të mira për sa i përket 45 vjeçares Imelda Shkëmbi, e cila raportohet se është në gjendje të mirë shëndetësore dhe për fat të mirë nuk është se ka pësuar shumë dëme në lidhje me aksidentin pra të ndodhur një ditë më parë. Kanë zgjatur për disa orë hetimet e komisariatit nr. 2 për të dokumentuar të plotë ngjarjen pra të ditës së djeshme, sigurisht aksidentale, por ka tashmë 3 persona të cilët janë të arrestuar. Në pranga ka përfunduar inxhinieri Elton Osman Lari, që është sipërmarrës në kompaninë pra ku po kryej ndërtimi dhe njëkohësisht edhe dy punëtorët. Bëhet fjalë për Zef Kalajn dhe Erion Kanton, të cilët me sa duket në momentet kur kanë qenë duke punuar kanë patur në duar një shufër metalike të skelave e cila u ka rënë nga dora dhe ka rënë përfundimisht në pjesën e trotuarit ku kanë qenë pra duke lëvizur dy qytetarët në momentin e aksidentit. Me sa duket, ka qenë kjo pak kujdesi e vogël, e cila mund të kishte kushtuar jo pak pra për jetën e dy personave dhe dy udhëtarve, krejt rastësor të cilët po lëvizin në atë moment në rrugë. Të tre akuzohen tashmë për disa vepra penale, të cilat normalisht do të jenë në ngarkim të tyre deri në përfundim të hetimeve, kur sigurisht dosja tashmë i ka kaluar edhe policisë, i ka kaluar ndjesë edhe prokurorisë së Tiranës për hetimet të tjera. Bëhet fjalë për vepra penale, sigurisht të cilat lidhen në mënyrë të drejtë për drejtë me shkeljen e rregullave të punës dhe që sigurisht patjetër do të ketë një hetim të plotë edhe të kompanisë dhe të mënyrës se si janë kryer punimet për të parë se si do të rezultojë dhe pse duhet ishte shmangur pra një rast i ngjashëm si ai i djeshmi. Faleminderit Sokol për gjitha këto informacione që na përcollën në këtë hapësirë të drejtë për drejtë në Sot Live në Shqipëri.